26 shtator, jemi në shenjën e peshores, të gjithë ata të cilët kanë ditëlindjen sot, gëzuar ditëlindjen edhe 100 vite të tjera të lumtura dhe me shumë suksese. Ka ardhur momenti të ndjekim parashikimin e yjeve për 12 shenjat e horoskopit. Dashi, mos merrni vendime impulsive gjatë kësaj dite sepse shumë shpejt do pendoheni. Nëse keni pasur probleme të mëdha, nuk duhet të ndaheni pikërisht sot. Për beqarët, flirtet e aventura do të jenë goxha të kënaqshme. Shfrytëzojini mundësitë që do ju presin. Në planin financiar duhet të merrni masa strikte në mënyrë që të ruani qëndrueshmërinë. Demi, priten disa probleme të vogla gjatë kësaj dite, kështu që tregoheni më të matur me fjalët. Gjithsesi, në fund të ditës situata do të përmirësohet. Beqarët do të kenë më shumë fat në dashuri dhe ka gjasa të gjejnë atë që kanë kërkuar prej kohësh, për shkak të kujdesit që keni treguar kohët e fundit për shpenzimet. Sot financa do të jenë goxha të mira. Binjakët, fal konfigurimit jo të mirë të Neptunit ka rrezik që jeta juaj në çift të jetë mbushur me probleme dhe debate. Nëse e doni partnerin tuaj si më parë, bëni gjithçka që të ndryshoni situatën. Për beqarët do të jetë një ditë mbushur me emocione të mëdha dhe takime interesante. Në planin financiar do të keni mundësi të mira për ta stabilizuar situatën. Gaforia, dielli do të ndikoj pozitivisht sot në jetën tuaj dhe do e bëj ambientin më harmonik. Pritën emocione të forta. Beqarët do të jenë më të favorizuar në dashuri. Jupiteri do i nxitë të tregohen të hapur ndaj takimeve dhe të shfrytëzojnë çdo propozim që do t'ju bëhet. Në planin financiar do luftoni fort që jo vetëm ta stabilizoni, por edhe ta përforconi situatën. Luani, dita e sotme do shkojë për mrekulli. Gjithë gëzimi që reflektohet në të gjitha fushat e tjera të jetës dhe e entja do të jetë shkëlqyer. Beqarët nuk do të takojnë dashurinë e madhe, megjithatë do të kenë mundësi për aventura emocionuese. Shfrytëzojeni ditën. Në planin financiar, fati do të jetë në anën tuaj. Buxheti do rritet ndjeshëm, por mos bëni menjëherë investime. Virgjëresha, nëse jeni të nduar të bëni blerje të shtrenjta për momentin, prisni. Kjo nuk është koha më e mirë për të shpenzuar shumë para për gjërat që nuk ju duhen. Duke e kufizuar në ditët e ardhshme, do të keni mundësinë të përfitoni nga një shitje e madhe. Rezistojini të ndjemit për të folur me një ish partner në mediat sociale. Ka një arsye të fortë pse u ndat. Në vend që të pyesni se si do të ishte jeta juaj nëse do të kishit qëndruar së bashku, krijoni një jetë të re. Peshoria, nuk ka asgjë të keqe kur e doni kënaqësinë e luksin. Problemet shfaqen kur lini pas dore përgjegjësitë për hir të argëtimit. Ndaloni së neglizhuar një detyrë të rëndësishme. Nëse i premtuat një miku që do ta ndihmoni të lëviz ose të përfundoj një projekt, mbajeni premtimin. Një i afërm po ju trajton sikur nuk i kuptoni pasojat e veprimeve tuaja dhe jeni lodhur nga kjo. Veproni sikur jeni indiferent ndaj mendimit të tyre. Pasi do fillojnë të kuptojnë se nuk kanë asnjë efekt mbi ju, do të gjejnë dikë tjetër për ta shqetësuar. Akrepi, ju nuk mund të ushtroni kontroll mbi të tjerët. Një i afërm do të bëjë atë që do. Ndaloni së kritikuari zgjedhjen e tyre dhe ktheheni vëmendjen tek diçka që ju sjell lumturi. Ndjekja e një kursi do t'ju bëjë mirë. Do të keni xhelozi kundrejt një të afërmi që po ecën përpara. Vetëm nëse dikush po përparon, nuk do të thotë që dëshirat tuaja nuk do të realizohen. Universi është pafundësisht i bollshëm. Keni besim tek ai. Shigjetari, rezistojini të ndihmit për të egzageruar përfitimet nga një produkt ose shërbim. Nëse nuk e keni një produkt a shërbim që plotëson nevojat e klientit, dërgojeni atë tek një konkurent. Është gjëja e duhur që duhet bërë, ose ngatroni miqësinë me dashurinë. Vetëm sa admironi dikën nuk do të thotë që duhet të jeni në një lidhje intime. Keni nevojë për një partner aventurier. Një punëdhënës nuk do t'i kushtoj shumë rëndësi jetës tuaj private, gjë që do t'ju irritojë. Britsjapi, të qeni të hakmarrës do t'ju bëjë të mirë. Jeni talentuar dhe i fuqishëm, nuk ka nevojë të hakmerreni ndaj dikujt që ju tradhtoi. Pakënaqësia do të dëmtojë suksesin tuaj. Sa më shpejt e largoni mendjen nga ky problem, aq më të lumtur do të jeni. Në vend që të tërhiqni vëmendjen me gjërat e shtrenjta që zotëroni, mbani një qëndrim më modest. Bëni punën tuaj dhe jeni mirënjohës për njerëzit që ju ndihmojnë gjatë rrugës. Ujori,
Koha e shkuar nuk kthehet më. Fokusohuni tek një ëndër që keni dhe në realizimin e saj. Me fitoret e një pasnjëshme do të jetë më e lehtë të arrini ambicjet të mëdha. Merruni me familjen. Fshehja ndjenjave qofte dhe atyre të zemërimit bën më shumë dëm se sa sjell dobi. Përballuni me dikë që ju ka mërzitur. Sa më shpejt të kuptoni burimin e armiqësisë, aq më shpejt do të përmirësoni marrëdhëniet tuaja. Ju nuk duhet ta pëlqeni njëri tjetrin, por duhet të punoni së bashku. Peshqjet. Një ngurim për të marrë përsipër përgjegjësi po shkakton pakënaqësi. Mbushni poshtëllëqjet e njohurive tuaja. Ndiqni një kurs fillestar. Kur dini ti bëni gjërat, nuk keni pse të mërziteni. Ju mungon një mik i cili është larguar. Gjeni mënyrën për të qëndruar të lidhur.